Shikon, nga pikpamja juridike, pa dyshim që sistemi jonë gjyqësor ka dështuar totalisht, sepse... Si çështje? Si çështje, unë mendoj që pavarësisht ngarkesave që ka, problemeve që ka, e mirë kuptoj në çdo aspekt, kjo lloj çështje është që duhet ta futësh dorë, ta marrësh në fund dhe ta nxjerrësh parë. Pse? Nuk bëhet fjalë për Partinë Demokratike as për Berishën, po bëhet fjalë për opozitën. Pra, po bëhet fjalë për faktorin numër 2, qeverisës të vendit. Qoftë nga pikpamja e suverenitetit çdo gjë. Nuk ka asnjë lloj logjike kjo çështje të pres 2 vjet, 3 vjet apo të pres edhe 2 vjet e tjera, ndërkohë që ka patur procese zgjedhore përpara që kanë kaluar apo kemi edhe procese të tjera.